السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. تداشر دشتنايت غلازر دا موترا بسيم تار باش يدو تار تمي باش كو مست داشر دشتنايت كودا شندولني ما زامر تمير موين بغات تا رمزانت تاشما ديتا نجوما من 24 بريل 2020 ne dhe mbar bota islame bahemi gati të nisim adhurimin 30 ditor të muajt të mandushëm të Ramazanit, agjërimin e ti. Pejgamberi Muhammed Aleyhi Salam urdhënon dhe thot, ju erdi Ramazani, ju mshiron Allahun e te. Vetëm po të ndalemi në këte fjali të shkurtër të një hadithit të gjatë të Pejgamberit Aleyhi Salam, ne kuptojmë vlerën e madhe që ka ky muaj i mandushëm i Ramazanit, i cili na afron në çdo moment të ti me mshirën e Zotit, me faljen e ti, me dashninë e ti të madhe për ne dhe për krijesat e ti. Pra, është momenti që ti dëshmojmë Allahut, Zotit të gjithësisë, ma të miren nga vetja e jonë, në sjelljen tonë, në përkushtimin tonë, në marrëdhënie me familjen, në marrëdhënie me farefisin, në marrëdhënie me komshit, me shoqërinë, me çdo krijesë prej krijesave të Zotit. Muaji i begati i Ramazanit është mundësia e privimit nga sjelljet që e dëmtojnë marrëdhënien tonë solide me Zotin, është mundësia e privimit dhe largimit, distancimit maksimal nga çdo sjellje që na largon nga mirëkuptimi, paqja dhe harmonia në marrëdhënie me të tjerët, kushdo qofshin ata, sepse njeriu është vëlla i njerëzit. Dhe ne kemi ardhur në këtë botë që nëpërmjet vlerave të besimit dhe mësimeve të librave të shenjtë të ndërtojmë ura komunikimi, paqe dhe harmonie në mesin e njerëzve. Të dashurit e mi, Ramazani i si vjeqëm në gjenë në një gjendje ndryshe nga ato të viteve të kaluara. Do të dëshironim që edhe si vjetë të faleshim në gjamit tona si që jemi falë vitin që kaloi, apo vitet e tjera. Do të dëshironim që të falim namazin e taravis, namazin e gjumas, të mërnim pjesë në ledzimin e përdiqëm të Kur'anit familart, të mërnim pjesë në ligjeratat e imamve tanë të ndëruar, porse për arsye që tashma dihen, dhe në gjithë botën islame janë bashkak që të privohemi nga kjo mirësi e madhe, si vjetë do të përpiqemi që në kushtet e reja dhe në një realitet të ri të dëshmojmë forcen e besimit, shpresës dhe optimizmit në Zotin e gjithësisë, të dëshmojmë forcen e karakterit dhe besimit në zemrat tona në harmoni me familjen, me pjesëtarët e saj, duke i dëshmuar njëri tjetrit mirësinë e besimit dhe vullnetin për ta përjetuar çdo moment të këtij muaji të begat me besim dhe durim, me shpresë dhe optimizëm se Zoti i Gjithësisë është mëshirues, mëshirbërës, na do dhe e ka ba këtë muaj të begat derë të madhe të afrimit me dashninë e tij. Unë lutem me zemër që Allah subhanahu wa taala t'ju begatoj, të derdh mëshirë dhe mirësi mi gjithë secilin për jush, ta begatoj vendin ton, tokën ton, shoqërinë ton, marr njerëzimin. Me zemër të mirë, muajin e begat të Ramazanit, assalamu alaikum, wa rahmetullahi ta'ala, wa barakatuh.